Përshëndetje, të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ, ku në vijim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Partia Demokratike po zhvillon Kuvendin Kombëtar nën moton "Ripërtëritje", si forumi më i lartë vendimarrës i saj. Punimet nisën me materiale të krijuara me inteligencë artificiale dhe mesazhe mbështetëse nga përfaqësues të partive të djathta ndërkombëtare. Drejtuesit e Partisë Demokratike theksuan nevojën për riorganizim të strukturave, përfshirje më të madhe të të rinjve dhe grave, si dhe forcimin e programit për ekonominë dhe luftën kundër korrupsionit. Partia Demokratike ka nisur punimet e Kuvendit Kombëtar, organizimit më të lartë vendimarrës të saj, në një aktivitet të zhvilluar në sloganin "Ripërtëritje", ku drejtuesit e partisë kanë prezantuar vizionin për riorganizimin dhe forcimin e strukturave të saj. Hapja e kuvendit është shoqëruar me video të krijuar nga inteligjenca artificiale, ku figura simbolike të historisë kombëtare përcollën mesazh urimi për demokratët, duke i dhënë një element simbolik dhe modern nisjes së punimeve. Në vijim, delegatët kanë marrë përshëndetje nga parti dhe organizata të djathta ndërkombëtare, mes të cilave edhe personalitete të huaja si kryeministri kroat Andrej Plenković, drejtuesi i CDU-s Stefan Harper dhe ish kongresmeni republikan Bob McCain, të cilën kanë përcjell mesazhe mbështetëse për punimet e kuvendit. Në fjalën e tij, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u ndal te domosdoshmëria e transformimit të brendshëm të forcës politike. Sigurisht është vizion, por ripërtritja është modernitet. Ne nuk e duam ripërtritjen për veten tonë. Ne e duam atë për të ripërtrirë Shqipërinë. Ndaj dhe ne, nga ky kuvend vendosim të ripërtrijmë Partinë Demokratike, të ripërtrijmë, të modernizojmë Partinë Demokratike. Ta shndërrojmë atë në parti të gjitha praktikave, me të gjitha teknologjive më të mira. Sipas Berishës, Partia Demokratike duhet të hyjë në një fazë të rihapjeje dhe riorganizimi. Duhet të shënojmë kthesën, duhet të ridimensionojmë rolin e grave, rolin e të rinjve dhe të vazhdojmë të ecim të sigurt drejt objektivave tona. Kilometri i fundit nuk është një kilometër i lehtë. Jo, se them që është i lehtë. Në maraton të gjithë e dinë se cila është pesha e kilometrit të fundit, por nuk ka kilometër më frymëzues se ai. Kur ke arrit aty, kur ke arrit në kilometrin e fundit, bota duket e jotja. Ai vlerësoi mbështetjen e Partisë Demokratike për përballjen me një periudhë të vështirë politike dhe sulme të shumta ndaj opozitës. Por duhet përulem me nderim para jush për veprën tuaj, me nderimin më të thellë, dhe të shpreh bindjen se këto që kaluam ne na kanë farkëtuar ne për një betejë të fuqishme për të përmbysur Ramaduron e Europës. Gjatë punimeve u përcoll dhe një mesazh drejtuar kryeministrit Edi Rama. Edi Rama mbron dosjen e tij. Edi Rama nuk mbron lubin. Edi Rama nuk mbron lindat e tij, se s'i ka për gjë asnjë rast tjetrin, po mbron krimet e tij. Tani duhet i them këtu, ti mendon se i mbyllë dosjen, po ne ato dosje s't'i mbyllim kurrë. Je kapur si plaçkit, si grabit, si votës. Je kapur si hajdut i pasurive publike dhe fondeve. Ke zero legjitimitet, zero legjitimitet, zero legjitimitet. Berisha prezantoi gjithashtu edhe prioritetet kryesore të programit Partisë Demokratike, ku në fokus mbetet ekonomia, rritja e pagave dhe pensioneve, mbështetja për familjet dhe fermerët, si dhe forcimi i luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në Lezhë, gjatë aktiviteteve për 35 vjetorin e Partisë Socialiste, Kryeministri Edi Rama rikujtoi rrugëtimin politik të forcës që drejton dhe sfidat me të cilat është përballur vendi. Ai deklaroi se PS ka mbrojtur interesin kombëtar dhe ka qenë promotore e reformës në drejtësi, duke konsideruar këtë dallimin kryesor me opozitën. Rama u ndal gjithashtu te lufta kundër korrupsionit, kritikat politike dhe sulmet ndaj familjes së tij. Nga Lezha, në një aktivitet të organizuar në kuadër të 35 vjetorit të themelimit të Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama riktheu në vëmendje rrugëtimin e forcës politike që ai drejton, duke vendosur në qendër të fjalës së tij rolin e saj në zhvillimet kryesore të vendit. Ai deklaroi se Partia Socialiste ka qenë e vetmja forcë politike që nuk ka lëvizur asnjë milimetër nga vija e drejtë e mbrojtjes së interesit kombëtar, duke e paraqitur këtë si një prej boshteve kryesore të veprimeve të saj ndër vite. 35 vjet janë pak për historinë, por janë shumë për të parë dhe për të kuptuar jo vetëm peshën, por edhe impaktin e e jashtëzakonshëm që ka pasur Partia Socialiste në jetën e vendit dhe mbi të gjitha për të kuptuar vlerën e shtuar që Partia Socialiste ka sjellë duke iu qasur në një mënyrë të padiskutueshme të drejtë interesit tonë kombëtar. Vetëm Partia Socialiste qysh në krye të herës nuk ka lëvizur asnjëherë asnjë milimetër nga vija e drejtë e mbrojtjes së interesit kombëtar. Një pjesë të rëndësishme të fjalës kryeministri ia kushtoi reformës në drejtësi, të cilën e cilësoi si një nga arritjet më të mëdha dhe si dallimi kryesor mes Partisë Socialiste dhe kundërshtarëve të saj. E para, ne jemi të vendosur ta luftojmë korrupsionin dhe e dyta, në këtë luftë ne jemi kaq të vendosur saqë jemi shumë të gatshëm të marrim përsipër edhe koston e këtij revolucioni që kemi bërë duke ia lënë shpatën e drejtësisë njerëzve të drejtësisë të cilët s'kanë asnjë frikë më dhe s'kanë asnjë lidhje me ne. Ju duket njerëzve sikur kjo është diçka Ai shtoi se Partia Socialiste ka ndihmuar në ndryshimin e imazhit të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare duke përshkruar vendin si më të afërt në realizimin e një ëndrre historike. Në vijim të fjalës, Rama u ndal edhe te akuzat e Partisë Demokratike ndaj tij dhe qeverisë, duke i konsideruar ato si sulme që kanë prekur dhe jetën e tij personale dhe familjen. Nuk ka lënë gjë pa thënë për familjen time, për njerëzit e mi, për fëmijët e mi, për të vdekurit në shtëpinë time, po kurrë s'keni dëgjuar e s'do të dëgjoni që unë të flas për familjet e tij dhe të tyre e për të vdekurit e shtëpive të tyre, sepse kjo nuk është europiane, sepse kjo nuk është qytetare, sepse kjo nuk është njerëzore dhe është në fund fare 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 njerëzillëku që ndan qartë Partinë Socialiste me forcat e tjera politike. Në fund të fjalës, Rama e paraqiti Partinë Socialiste si një forcë që sipas tij ka sjellë stabilitet institucional dhe ka forcuar besimin e qytetarëve në drejtësi dhe shtet. Prezenca e OSBE-së në Shqipëri ka përmbyllur rikonstruksionin dhe pajisjen e qendrës së çaktivizimit të armëve të zjarrit në Mullet. Projekti synon rritjen e kapaciteteve kombëtare në luftën kundër trafikimit dhe përdorimin e paligjshëm të armëve të vogla e të lehta. Në inaugurim morën pjesë përfaqësues të institucioneve shqiptare dhe partnerëve ndërkombëtarë, të cilët e vlerësuan investimin si një hap të rëndësishëm për sigurinë publike dhe afrimin me standardet europiane. Në kuadër të përpjekjeve për të forcuar kontrollin mbi armët e vogla dhe të lehta, prezenca e OSBE-së në Shqipëri ka realizuar rikonstruksion dhe pajisje në teknologji të specializuar të qendrës së çaktivizimit. Në kuadër të përpjekjeve për të forcuar kontrollin mbi armët e vogla dhe të lehta, prezenca e OSBE-së në Shqipëri ka realizuar rikonstruksionin dhe pajisjet me teknologji të specializuar të qendrës së çaktivizimit të armëve të zjarrit në Mullet. Në ceremoninë e organizuar pranë qendrës së furnizimit materialo-teknik morën pjesë përfaqësues të institucioneve shqiptare dhe partnerëve ndërkombëtarë, mes tyre kryetari i prezencës së OSBE-së Michel Taran, zëvendësministri i Brendshëm Besfort Lamallari, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Skënder Hita dhe zëvendës ambasadori gjerman Thilo Schroeter. Ambasadori Taran e cilësoi investimin si një hap të rëndësishëm në bashkëpunimin mes institucioneve shqiptare dhe partnerëve ndërkombëtarë në forcimin e sigurisë publike dhe luftën kundër trafikimit të armëve. Nga ana tjetër, Besfort Lamallari theksoi se projekti rrit kapacitetet e shtetit shqiptar në kontrollin dhe menaxhimin e armëve, municioneve dhe lëndëve shpërthyese, duke kontribuar drejtpërdrejt në rritjen e sigurisë dhe harmonisë e praktikave kombëtare me standardet e Bashkimit Europian. Ndërkohë, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Skënder Hita vlerësoi se qendra e re përbën një investim strategjik për sigurinë e vendit, duke ndihmuar parandalimin e keqpërdorimit të armëve dhe forcimin e mekanizmave të kontrollit. Policia e Shtetit mbetet plotësisht e angazhuar në luftën kundër armëmbajtjes pa leje dhe çdo formë të kriminalitetit që cënon sigurinë publike, jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Strukturat tona gjatë operacioneve të dedikuara, por edhe në punën e përditshme, sekuestrojnë çdo vit mesatarisht 650 deri në 700 armë të vogla e të lehta, si dhe sasi të konsiderueshme municionesh, duke çuar përpara drejtësisë personat që i posedojnë ato në mënyrë të paligjshme. Sot, përmes kësaj qendre dhe këtij partneriteti të suksesshëm, ne japim një mesazh të qartë se siguria kërkon bashkëpunim, standarde të përbashkëta dhe vendosmëri të palëkundur. Projekti konsiderohet pjesë e mbështetjes së vazhdueshme që OSBE-ja dhe partnerët ndërkombëtarë ofrojnë për Shqipërinë në fushën e sigurisë, sundimit të ligjit dhe luftës kundër krimit të organizuar. Bordi i Transparencës ka miratuar ndryshime të reja në çmimet e karburanteve duke sjellë ulje për naftën dhe benzinën krahasuar me vendimin e mëparshëm. Çmimet e reja hyjnë në fuqi në orën 13:00 të së shtunës dhe do të zbatohen deri në një vendim të ri. Autoritetet paralajmëruan masa ndëshkuese për subjektet që nuk respektojnë kufinjtë e përcaktuar. Bordi i Transparencës ka miratuar një tjetër ndryshim të çmimeve të karburanteve duke vendosur ulje në naftë dhe benzinë në tregun vendas. Sipas vendimit të ri, nafta do të tregtohet me pakicë me një çmim maksimal prej 185 lekësh për litër, ndërsa çmimi me shumicë është përcaktuar në 173 lekë për litër. Krahasuar me vendimin e mëparshëm, çmimi i naftës është ulur me 2 lekë për litër. Ndërkohë, benzina do të shitet me pakicë jo më shumë se 173 lekë për litër. Ndërsa për tregtime me shumicë është vendosur çmimi maksimal prej 161 lekë për litër. Vendimi i bordit ka hyrë në fuqi në orën 13 dhe do të zbatohet deri në mbledhjen e ardhshme, kur do të rishikohen sërish luhatjet e tregut dhe çmimet e shitjes së karburanteve. Autoritetet kanë bërë të ditur se të gjithë operatorët e tregut të hidrokarbureve janë të detyruar të zbatojnë çmimet e përcaktuara. Në rast të mosrespektimit të vendimit, subjektet do të përballen me masa administrative deri në pezullim të aktivitetit të tyre tregtar. Situata në zonën e Dalanit në Zvërnec është tensionuar gjatë protestës së banorëve, ambientalistëve dhe aktivistëve kundër projekteve ndërtimore në këtë territor. Demonstruesit janë përplasur me forcat e sigurisë private, ndërsa në terren kanë ndërhyrë edhe efektivët e policisë për të shmangur përshkallëzimin e situatës. Protestuesit shprehin shqetësime për dëmtimin e ekosistemit dhe kërkojnë pezullimin e punimeve. Në një nga zonat më të ndjeshme natyrore të bregdetit shqiptar në Dalan të Zvërnecit, protesta e zhvilluar këtë të shtunë ka marrë përmasa tensioni duke reflektuar përplasjen e fortë mes shqetësimeve mjedisore dhe zhvillimeve ndërtimore në zonë. Banorë të zonës, përfaqësues të shoqërisë civile dhe aktivistë janë mbledhur për të kundërshtuar ndërtimet e planifikuara, të cilat sipas tyre rrezikojnë ekosistemin e zonës së mbrojtjes dhe prishin balancën natyrore të peisazhit të Nartës dhe Zvërnecit. Protesta e nisur në mënyrë paqësore ka degraduar në përplasje fizike me personat e sigurisë private që ruajnë kantierin e ndërtimit. Sipas pamjeve të publikuara në media, gjatë momentit të tensionit është raportuar dhe ndërhyrje e ashpër ndaj disa protestuesve, çfarë ka shtuar edhe më tej indinjatën e të pranishmëve. Në zonë janë dislokuar dhe forca të shumta policie, të cilët kanë ndërhyrë për parandaluar përshkallëzimin e situatës dhe për të garantuar rendin publik. Megjithatë, atmosfera ka mbetur e ndezur për disa kohë me britma, përplasje verbale dhe momente konfrontimi fizik. Protestuesit kanë theksuar se qëndrimi i tyre nuk lidhet vetëm me një projekt të vetëm, por me shqetësim më të gjerë për mënyrën se si po trajtohet zona me vlera të larta natyrore në vend. Ata kërkojnë transparencë të plotë mbi projektin, ndalimin e menjëhershëm të punimeve dhe një vlerësim të pavarur mjedisor. Deri në këto momente nuk ka asnjë reagim zyrtar të detajuar nga institucionet për incidentet e raportuara gjatë protestës, ndërsa situata mbetet e ndjeshme dhe në monitorimin e vazhdueshëm. Gjykata e Lartë ka zgjidhur konfliktin e kompetencës mes GJKKO-së dhe Gjykatës së Tiranës për një çështje penale ku i pandehur është Ervis Martinaj. Sipas vendimit, dosja do të shqyrtohet nga Gjykata e Juridiksionit të Përgjithshëm në Tiranë dhe jo nga Gjykata e Posaçme. Çështja lidhet me akuza për armëmbajtje pa leje dhe përdorim të paligjshëm të uniformës, ndërsa tre persona të tjerë akuzohen për moskallëzim krimi. Gjykata e Lartë ka vendosur t'i japë fund debatit juridik mbi kompetencën për shqyrtimin e një procedimi penal ku i pandehur është Ervis Martinaj. Me vendimin e saj, Gjykata e Lartë ka përcaktuar se çështja do të vijojë të gjykohet në Gjykatën e Shkallës së Parë të Juridiksionit të Përgjithshëm Tiranë dhe jo në QKKO. Sipas dosjes, Martinaj akuzohet për vepra penale të armëmbajtjes pa leje dhe mbajtjes pa të drejtë të uniformës, ndërsa Armand Merlika, Ergys Merlika dhe Dea Pistolja përballen me akuzën e moskallëzimit të krimit. Një element i rëndësishëm i hetimit është ekspertiza biologjike e ADN-së, e cila sipas autoriteteve ka treguar përputhje mes materialit gjenetik të gjetur në sendet e sekuestruara në ambientet e një hoteli dhe profilit gjenetik të Martinajt. Ky i fundit rezulton i zhdukur që prej muajit gusht të vitit 2022 dhe fati i tij vijon të mbetet i paqartë. Më herët prokuroria dhe gjykata e juridiksionit të përgjithshëm kanë argumentuar se procedimi kishte lidhje me hetime të zhvilluara nga SPAK për vepra të dyshuara në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal dhe për këtë arsye dosja duhet të kalonte në kompetencë të GJKKO-s. Megjithatë, SPAK ka kundërshtuar këtë vlerësim duke argumentuar se akuzat konkrete të ngritura në këtë procedim nuk lidhen me veprat penale që trajtohen nga gjykata e posaçme. Në këto kushte, Gjykata e Lartë vendosi që shqyrtimi i çështjes të mbetet në juridiksionin e zakonshëm. Gjykata e Lartë ka lënë në fuqi masën arrest me burg për Mario Çelën dhe Sergej Hasanpapajn. Të dy akuzohen nga SPAK si pjesëtarë të grupit kriminal të Suel Çelës dhe po gjykohen në GJKKO së bashku me të pandehur të tjerë. Sipas hetimeve, grupi dyshohet për trafik ndërkombëtar droge, vrasje dhe korrupsion. Vendimi u mor nga një trupë prej tre gjyqtarësh së Gjykatës së Lartë. Gjykata e Lartë ka vendosur të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg për Mario Çela dhe Sergej Hasanpapaj, duke rrëzuar rekurset e paraqitura prej tij. Vendimi është marrë në dhomën e këshillimit nga trupa gjykuese e përbërë nga gjyqtarët Ilir Panda, Albana Boksi dhe Genti Shala, të cilët vlerësuan se nuk kishte vend për ndryshimin e masës së sigurisë. Mario Çela, vëllai i shumëkërkuarit Suel Çela, u arrestua në Belgjikë me kërkesë të SPAK dhe më pas u ekstradua në Shqipëri. Ai përballet me akuza për organizime kriminale, armëmbajtje pa leje dhe korrupsion aktiv në sektorin privat. Sipas hetimeve të SPAK, Mario Çela ka pasur rol në koordinimin dhe menaxhimin e veprimtarive kriminale të grupit, duke përfshirë trafikimin e lëndëve narkotike, veprime korruptive, pastrim parash dhe ngjarje të tjera kriminale. Ndërkohë, Sergej Hasanpapaj u ekstradua nga Belgjika në muajin shkurt dhe akuzohet për përfshirje në vrasjen e Bledar Muçës, ngjarje e ndodhur në vitin 2022. Ai është shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe ndaj tij është caktuar masa arrest me burg për vepra penale, vrasje me paramendim e mbetur në tentativë në kuadër të organizatës kriminale si dhe armëmbajtje pa leje. Të dy të pandehurit po gjykohen nga GJKKO së bashku me 19 persona të tjerë në dosjen që lidhen me grupin kriminal të Suel Çelës. Sipas SPAK, organizata kriminale dyshohet se ka tentuar trafikimin e sasive të mëdha të kokainës nga Ekuadori drejt vendeve europiane. Hetimet përmendin një tentativë për trafikimin e rreth 930 kilogramëve kokainë drejt Europës në fund të vitit 2020, si dhe një tjetër ngarkesë prej 466 kilogramësh drejt Holandës në janar të vitit 2021. Procesi gjyqësor ndaj të akuzuarve vijon në gjykatën e posaçme, ndërsa hetimet e SPAK i konsiderojnë këto veprime pjesë të një strukture të organizuar kriminale me shtrirje brenda dhe jashtë Shqipërisë. Policia e Tiranës ka lënë në pranga një 37 vjeçar të dyshuar për shpërndarje të lëndëve narkotike në disa zona të kryeqytetit. Operacioni u zhvillua pranë hyrjes së bllokut të ambasadorëve në rrugën e Durrësit, ku aty u gjet një sasi kokaina. Hetimet paraprake tregojnë se aktiviteti i tij përqendrohej kryesisht në zonën e Don Boskos dhe Laprakës. Autoritetet po vijojnë verifikimin për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë. Një operacion i policisë së Tiranës ka çuar në arrestimin e një 37 vjeçari të identifikuar si Ksajnel Çaka, i dyshuar për shpërndarjen e lëndëve narkotike në zona të ndryshme të kryeqytetit. Sipas burimeve policore, arrestimi u krye pranë hyrjes së bllokut të ambasadave në rrugën e Durrësit, ku i dyshuari u kap në flagrancë gjatë një episodi të dyshuar të shpërndarjes së kokainës. Agjentët e policisë ndërhynë menjëherë për neutralizimin e tij, duke e vënë në pranga dhe sekuestruar lëndën narkotike që kishin me vete. Nga kontrollet e kryera në momentin e arrestimit, policia gjeti dhe sekuestroi rreth 200 gram kokainë, e cila dyshohet se ishte e destinuar për t'u shpërndarë në tregun lokal. Hetimet kanë zbuluar se 37 vjeçari ishte mbajtur nën vëzhgim për disa javë dhe dyshohet se ushtronte aktivitetin e shpërndarjes së drogës kryesisht në zonat e Don Boskos dhe Laprakës. Sipas të dhënave paraprake, ai nuk rezulton i proceduar më parë nga autoritetet, ndërsa hetuesit po punojnë për të zbardhur rrjetin e kontakteve të tij dhe për të identifikuar persona të tjerë që mund të jenë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Materialet proceduriale janë referuar organit të prokurorisë për veprime të mëtejshme ligjore. Të nderuar teleshikues, në vijim ju ftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 31 maj 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell, ndërsa gjatë orëve të pasdites në disa zona malore priten vranësira kalimtare dhe reshje të dobëta lokale. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në zona të izoluara do të ketë vranësira të lehta. Pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe në relievet lindore mund të ketë zhvillime të përkohshme të vranësirave. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 30. Gjatë ditës priten rreth 9 deri në 11 orë me diell. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi veri-perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5 e 9 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 26 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 19 deri në 32 gradë Celsius. Kukës, 16 deri në 30 gradë Celsius. Peshkopi, 15 deri në 29 gradë Celsius. Tiranë, 16 deri në 31 gradë Celsius. Durrës, 19 deri në 29 gradë. Kavajë, 18 deri në 29 gradë. Elbasan, 17 deri në 31 gradë Celsius. Berat, 18 deri në 32 gradë Celsius. Korçë, 13 deri në 27 gradë Celsius. Vlorë, 19 deri në 30 gradë Celsius. Gjirokastër, 15 deri në 29 gradë. Sarandë, 18 deri në 30 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 31 maj 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave kalimtare. Paraditja do të ketë intervale me diell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja mund të sjellë shtim të vranësirave në disa zona malore pa reshje domethënëse. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 11 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veri-perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar deri i lartë rreth 7. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4 e 58 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 23 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 13 deri në 29 gradë Celsius. Podujevë, 11 deri në 28 gradë Celsius. Skënderaj, 12 deri në 29 gradë. Pejë, 14 deri në 29 gradë. Prishtinë, 11 deri në 29 gradë Celsius. Gjakovë, 15 deri në 29 gradë. Malishevë, 14 deri në 29 gradë Celsius. Gjilan, 12 deri në 29 gradë. Ferizaj, 12 deri në 29 gradë Celsius. Kaçanik, 11 deri në 28 gradë Celsius. Suharekë, 14 deri në 29 gradë Celsius. Prizren, 13 deri në 29 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, mirutakofshim.